Shtëpia e bardhë përballet me presion të vazhdueshëm nga më shumë se 60 familje amerikane të afërmit të cilëve mban peng jashtë vendit, duke përfshirë një rast familje e të cilit po shënon 10 vjet pa e parë. Austin Tice është zhdukur në seri që nga gushti I vitit 2012, kozgjatja më e madhe për një gazetar amerikan. Qeveria e Sirisë mohon ta mbajë atë si peng, gjë që Departamenti I Shtetit e hedh poshtë. Ne besojmë edhe sot e kësaj dite se Siria ka ende fuqin për të liruar Austin Tice. Kjo është arsyeja pse ne I bëjmë thirrje regjimit sirian që ta bëjë këtë. Por situatat e pengjeve janë rallëherë të thjeshta dhe shpesh diskutohen në nivelet më të larta të qeverisë. Në fillim të këtij viti, administrata e presidentit Biden mbikëqyri një shkëmbim të burgosurve për lirimin e Trevor Reed, një ish marin si mbajtur në Rusi që nga viti 2019. Muajin e kaluar, pasi ylli I basketbollit Britney Griner doli përpara një gjykate ruse nën akuzat për drog, administrata ndryshoi politikën e saj të pengjeve duke lejuar agjencitë të vendosin sanksione dhe ndalime vizash si ndaj aktorëve shtetror dhe jo shtetror që po mbajnë amerikanët. Ata që bëjnë fushat për lirimin e Zotit Tice e mirëpritën këtë ndryshim dhe po I bëjnë thirrje presidentit Biden të veprojë. Drejtuesi këtyre përpjekjeve I tha zërit Amerikës se qeveria siriane në një takim të vitit 2020 me zyrtar amerikan tregoi se kërkon paksimin e trupave amerikane në Siri, lehtësimin e sanksioneve dhe angazhimin e kufizuar diplomatik të Washingtonit në Damask. Now what needs to happen is an offer. Ajo që duhet të ndodhë tani është të vihet në tryezë një ofertë dhe janë Shtetet e Bashkuara ato që duhet ta bëjnë këtë veprim. Por ata që kanë punuar në shtëpinë e bardhë thonë se durimi është thelpsor. Philip Bobbitt, tani profesor I drejtësisë, punonte në shtëpinë e bardhë më 20 janar të vitit 1981, teksa presidenti Ronald Reagan po bënte betimin dhe udhëheqësi suprem I Iranit liroi 52 pengje amerikane pas 444 ditësh. Presidenti duhet të ketë besim te negociatorët e tij. Nëse ai përpiqet të shpejtojë kthimin e pengjeve me kërcënime më dramatike apo me lëshime më dramatike, edhe nëse ja del mban në rastin konkret, do t'i bënte gjërat më të vështira për Shtetet e Bashkuara nëse merren pengje sërish në të ardhmen. Por për familjet ky proces mund të jetë torturues dhe prap mund të dështojë. Diane Foley e mësoi këtë 8 vjet më parë. Djali I saj James, një gazetar, ishte rëmbyer 9 muaj më parë në Siri nga një grup militantësh besnik ndaj presidentit të Sirisë. Më 19 gusht, rëmbyesit publikuan një video rënqese ku shfaqej I foli, aty ishte prerë koka. Nëna e gazetarit tha se ajo I mirëpret ndryshimet që janë bërë qysh atëherë. Ajo foli për zërin e Amerikës ndërsa përgatitej të udhëtonte për në Virginia për dënimin e një prej personave të fajsuar për rëmbimin dhe vrasjen e djalit të saj. There's definitely been progress, Anita. I really Sigurisht janë bërë përparime. Vitin 2015 u krijua njësia për kthimin e pengjeve me një të dërguar special dhe të gjithë strukturën. Kur Jimmy u mor peng, nuk ishte asgjë të tillë. Pra, të paktën kemi njerëz përgjegjës për kthimin e amerikanëve. Padyshim që ka një ndërgjegjësim të shtuar në nivelet më të larta të qeverisë tonë. There's definitely a heightened awareness at the highest levels of our government. Zoti McCarran argumenton se rruga e familjes Foley drejt drejtësisë tregon se qeveria amerikane nuk e ka të lehtë ndryshimin. This is not a question of you can either get the hostage out. Kjo nuk është një çështje e thjeshtë ku ose mund ta lirosh pengun ose mund ta mbash personin përgjegjës përpara drejtësisë. Mund të bësh këto të dyja. Dhe kjo është ajo që mendoj se ngurësia e politikës amerikane nuk e lejon. Rigidity of the US policy does not allow for. Por për familjet Griner, Willen dhe dhjetra amerikanëve të tjerë të mbajtur peng jashtë vendit, kërkesa për shtëpinë e bardhë është e vazhdueshme, e palëkundur dhe e thjeshtë. Sillni amerikanët në atë.